Selam aleikum për gjithë juve të dashur shikues të Radio Televizionit Iliria prej studios së emisionit Ta Njohim të Vërtetën. Jeni mësu me u taku bashkë me neve çdo të martë prej orës 21, gjithashtu me musafirin e nderuar profesor doktor Shevqet Krasniqi. Emisioni është i drejt për drejt, ju për të bërë pyetje mund të telefononi në 046-220022. Emisioni, përveç që transmetohet drejt për drejt nga valet e Radio Televizionit Liria, gjithashtu transmetohet edhe nga kanali i YouTube-s i këtij televizioni, por edhe drejt për drejt prej faqes zyrtare të profesorit të nderuar në Facebook, Dr. Shevqet Krasniqi. Profesor, selam aleikum, mirë se erdha. Aleikum selam, rahmetullahi, barakat, më sëgjë. Allah ju shpërbleft që edhe sante, si çdo të martë tjetër, jeni bashkë me shikuesit e emisionit Ta Njohim të Vërtetën. Amin, faleminderit. Me sa duket e kemi telefonuesin e parë që po pret në linjë, inkuadrojmë, selam aleikum. Selam aleikum, për ju selam. Edhe për hoshë në ndërruar. Unë kisha në tre pyetje që ose shë mundur, për mamin tim. Pyetja parë është rreth agjërimit. Ajo e ka filluar agjërimin në moshën 50 vjeçare paka shumë, se në kote tani është 70 dhe në kote në vjerit nuk agjëronin. Në nga Shqipëria. Dhe tani ka filluar agjëron të hënë, të ejnëte dhe të shtunë. Ma gjithë vitin kjo gjë. Po unë kam dëgjuar që di shtunë nuk është mirë ma gjëruar. Tani nuk e di se ka mundësi ma gjëru me fjalë këto tre ditë. Dhe ka bërë njetin për të hënë të ejnëte, që është syneti pejgamberit alejhiselam, dhe ishala ja qua në zoti plotësimin në Ramazaneve që ka lënë kur ka qenë e re. E qartë. Nuk e di, pyetja është e qartë. Po, shumë e qartë. Pyetja tjetër? E njëjta gjë dhe për namazet. Përveç në pesë kohëve të namazit, ka filluar me agjëruar dhe namazet të tjera plus. Për shembull, ku fal namazin e drekës, të gjithë me sunete dhe farze, plus fal edhe nga 12 rekatet e tjera që janë 4 plus 4 plus 4, me njëtin që janë namazet e drekës të viteve të kaluara. Fal edhe 8 rekatet të tjera duke u lutur aty në sejdë. Dhe kjo gjë ndodh ke të gjitha kohët, për sabah, jo, përveç sabahut me i fjalë, që falet në kohën e duhas, kur ka lindur dielli, falet gjatë gjithë kohës. Dhe e bën njët që po fal namazin e sabahut, për shumë në orën 9, kur ka lind dielli, ka fal namazin e nafane, se kam emocione. Edhe dhe, neve na ke emocionu. Dhe fal për shumë, fal duhat, që janë 8 rekate, plus fal edhe 10 rekate të tjera, ose 6, ose 8, si mas mundësive, dhe aty lutet për nga 10 minuta, plus fal edhe sabahet që kalan për shumë edhe 10 rekate të viteve të kaluar dhe me njëtin që inshallah Zoti ja plotson ato rekate që ajo kalon. Nuk e di në qoftë se kjo gjë është mirë, dhe fal edhe namaz natë, çohet natë, fal shumë rekate, plus fal edhe salatin e vitrit të ditës me fjalë që është. Për shumë në qoftë se sot është ditë e martë, ajo çohet natën fal salati i vitrit, po mbas jatësi sot, kur të falet jatësia, ajo fal dhe 3 salati i vitrit të tjera, me njëti që me aplocu ato namazin që ka lanë më përpara. Nuk e di sa kjo është drejtë me e boa, po jo, se ka frikë se mos hynë gjuna. E njëta gjë dhe për akshamin dhe për jatësin, për i qindin. Po i qindin nuk e falë në kote i qindin, se e dim që mbas i qindin nuk falë namazet tjera, po i falë në kote të tjera, por shumë i falë në gjesë me ato të sabahut. Dhe mundohet që rreth ditës, përveç namazeve që ka obligim, falë edhe nga 3 ditë tjera ose 4 ditë tjera në namazet tjera, për shumë që të plotësohet atë kohëve të kaluara. Nuk e di sa jam e qartë. Po e kuptushme. A e që këto gjitha pyetje që i pate. Sa vjeç është nana? 68, rreth 70-ave. Mashallah. Dhe elhamdulillah, që sa është kthyer me fjalë dhe nga haxhi, ja bëri Zoti rris para Covidit, është mbuluar dhe tani me fjalë thot vetëm ti jetoj, që të falenderoj Zotin, nuk i intereson për shembull dalja apo të merret me llafe apo gjëra tjera. Elhamdulillah ka vetë me ato mundësi që i ka dhënë Zoti, duke ngjuar nga YouTube-i, ka mësuar dhe leximin e Kuranit. Mashallah. Po donte me ditë me pyet hoxhën nëse se ajo tani ka arritur me i kuptu gërmat, me e lexon me Kuranin, me e man Kuranin përpara me fjalë dhe
e dëgjon nga YouTube-i, nga një hoxh që është i besueshëm, e dëgjon dhe e shoqëron me sy, mundohet edhe shqipton dhe me gojë, po vetë nuk arrin dot ta lexojë. Akoma me i fjalë se e ka pak të vështirë, se është edhe vetëm, është mërgim, dhe çdo gjë e ka bërë autodidakt me i fjalë, nuk ka pas një mësuese që t'i rrinë kohë që ta mësojë. Dhe ka frikë me lexu vetëm. Dhe thotë, quhet hatme apo nuk quhet hatme? Kurani me i fjalë e man përpara, i e shoqëron me gishtë dhe me sy, edhe e shqiptar me gojë, po vetëm se e dëgjon, se nuk arrin dot ta lexojë vetë. E kuptueshme. Këto ishin Zoti dha shëndet nënës. Faleminderit për këtë pyetje, se na përcjell emocione edhe ne. Allahu ju as faleminderit. Allahu ju as përblet dhe për hotin Shefqet, për gjithë ato këshilla që na jep, se unë derisa kam filluar me dëgjuar atë, se unë jetoj në mërgim dhe më duket si kur shkoj në xhami edhe ngjoj një vazë dhe jam më e lidhur me Zotin. Elhamdulillah që na ka mësuar Zoti dhe stafit juaj. Elhamdulillah dhe Allahu ju është përbleft. Amin. Selam aleikum. Selam aleikum. Selam Allahu nderoft. Profesor, një rast i jashtë zakonshëm. Aleikum selam. Ja, rast i jashtë zakonshëm. Shumë jashtë zakonshëm. Unë kënaqja mbi një herë fillimi bismillah alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Unë kënaqja duke ndëgjuar, o knaqa duke meditu për dire sa motra i paracet të pytjet për nanën e vetë. Dhe do të dojë shumë që kësaj nanëm ja bojnë emision të veçantë ju. Kur vjen në pëshim, qofë në shkodë në Shqipëri, apo marrë dhe ta në Kosovë, apo me lanë në mes dikën të rrugës, ka prezerejnë, dikë o popërë, dhe një takim dhe jo, me bo me mbotë me nanën të një dhe me mbotërën, vajzën e sajnë e misjan, sepse gruaja cila ka përjetue dy sisteme të ndryshme krejtë, dy etapat të ndryshme, i përëngjan shumë afer atyre grave të sahabeve, shumë të devatshme, shumë të sinqerta, të cilat e kanë përjetu periudhen e gjahiljetit që quajmë ne atje në islam, periudhen e shirkut, fazën e ignorancës para islame, ku çdo gjë ka qenë praptë. Asë gjë e marë nuk ka qenë thuajse. Në kërje tyre besimi ka qenë i mëkt, paganizm, i dhujtari, shirk, kufër. E mos lasë për në katët e tjera. E pastaj Allah i madhruar, e ndryqej Mekën me shkendijat qëllore, dhe dal nga dal, ato shkendijat dhe përtuan në përzemrat, e shumë muslimanëve dhe muslimaneve, dhe pastaj ato gra u bën muslimane, shumë të devotshme, shumë të sinqerta, burrore, të dishme, të dobishme për shoqëri dhe për feje, të cilat u hapën hajrin njerëzimit derisa tek kësaj dite. Ato janë të shumta. Kje motër, kje grua, kje nam, unë gjasën aty në grave. Edhe për nga anë përvojës e saj, edhe për nga anë e përkoshtimit të saj, për ta kompenzuar atë që e ka humbër në gjatë periudhës komuniste. Kështu kanë qenë sahabë. Ata të cilët kanë jetuar ka 30, 20, 50, 60, 70 vite kanë ndodhur në kufër, në shirk. Dhe u a kanë ndriçuar Zoti zemrat e tyre, ata tjetër galën nuk kanë pasur, ama me kuptimin e plot fjalës, tjetër dert në jetën e tyre nuk kanë pasur, pas si me adhuru Allahun,
se me fitu knatësinë e Zotit për këto vite të cilat u kanë mbetur, pasi që shumica e jetës vetëm se u ka kaluar, madje u ka kaluar në një rrugë shumë të prapt. Dhe këte kanë cekur dhe në qasët dekje se bo dërdoje, më madhëm në gjebelje, plet është transmituar për i pej sahabve, bura dhe gra, të cilët kanë dhënë, kanë lanë gjurëm, fjalë, vasijet e testamente, ndërto dyjan nuk e duan për tjetër, pas për të adhëruar Zotin, për të agjiruar namaz në file, për të lezuar Koran, për të falur namaz, për të punuar sa më shumë për natën e varrit, për ditën e kiametit, e që i bie me fitu knatësinë e Zotit. Që ky koncept, më së shumti neve sa na mungon. Më së shumti. Ne pretendojmë dhe ashtu jemi të bindur, Zotë më së dashmi dysho, që vërtet e përkasim islamit e mundohë me praktiku, me dash dinë, me mendu për aheret, me përnu për aheret, me pregadit për aheret. Por, sikur se, njeri ju në nëvedije në vetë, sikur se pritan me dekë, po t'i vdekja tani. Sikur se, thujma ndryshe, i dhimet kjo dënja shumë. Thujma ndryshe, po t'pytej, për çka ke qef ma shumë të me jetu, po t'i jip të mundësia me jetu edhe 30-50 vite. Po shumë njerës kanë me thanë. Edhe nëse nuk e thojnë me gojë, thojnë në nënvedijen e vetë ndijen. Dhe bëjë pasonit, ta bëjë këte, ta bëjë këte, tjela avladve, tjela njipave, tjela. Ta shë këto, ne nashta nuk i prënojna, por këto janë realitet, të cilat ne i dim, se cili veç e veç, për ne i din edhe Zotë. Madjaj ne i dim më mirë se sa ne. Andaj, ne nuk, apo një numër madhe juni, nuk e kemi shijuar ende ëmbëlsirën e imanit në atë rang, në atë nivel, që në bën neve të harrojmë krejt të lashët të dënjas, krejt prokopimet të dënjas, dhe çdo fjalë e vepër e jonja që nuk shkon drejt knasi Zotit, asë duham me ndëgju për te. Se dhemi hupku, mëra së me nguzdu, e qi. Pra, meditim, nadhurim, ibadet, Koran, dhikër, çdo send që shërben robët për aheret. Se kemi këtu? Por ja që ka njerë që i kanë këtu. Kenan e ka shijuar amelësirën e imanit, insha Allah, ta'ala. E ka shijuar. Kje ka rrit në drejgjë me emre në Allah, që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thalathun kun ne fihi, u vejgjede halawa të liman. Tri gjëra. Ai cili i ka, i pasedon, i ndjen, vetë vetën e vetë, ai vërtet e ka shijuar amelësirën e imanit. Pra, po e vërtetan, se imani ka mbëlsirë dhe këte ndjemi një. Pra ta në Ramazan, kur afrohemi të Zotë shumë, o Zotë, që është në knatët shpirë të zemra. Kjo është mbëlsirë e imanit. Kjo është mbëlsirë e imanit. Mbëlsirë e imanit. Pra ta dhe pegamire që uam këtu bëk falit, halawet e liman, mbëlsirë e imanit. E njekun Allahu, o Rasulluhu, e habbi i lehi mima, se vahuma. Me dasht, Allahun dhe Rasullin, pejgamberin e ti, me shumë se gjda kanë të tjetër. Me shumë se dënjanë, me shumë se burë, me shumë se grunë, me shumë se thmine, me shumë se krejt dënjanë tjetër.
Dytën një hebel mërë, e lajë hebu hile lillah, me dashtë robin vetëm për Allah. Ska interes dënjas. Dhe treta, e njekrehe, e njaude, ili l'kufri, bade, e në nënqadhehu Allahu min, kema jekrehe, e njukdhefe finnar. Orrejn, që të orrej, të kthehet, të del nga dini, pasi zote ka ndryqu zamrën me iman, ashtu se që e orrejn, hedhjen e ti në zjamë të gjehnamit. Kush e pranan hedhjen në gjehnam? Në zjarë, hedhjen në zjarë, po aq nuk e pranan dalin nga dini me asnjë çmim. Ky person e ka shijuar ambërsinë e imanit e prej ty në është kjo nan. Andaj, lëmja ti motër për nanën tonë. Lëmja ti për atë nanë, po dhe lëmët ne për te. Dhe kësa nana se kje falë Allahut ka dhe tjera. Në Shqipëri, ka në Kosovë, ka në Macedoni, dhe gjithë ndaj në për trojët shqiptare, falë Allahut Azze u Gjell. Ndo shta ju me numër shumë të madhë për ka. Shkojmë tek pyetjet, sepse kemi begi me folë rrëtyre pyetjeve, po më duhemi shkurtu. Sa e përket lezimit Koranit, letë vepran, si që e cekit të pe për sërit. Letë vepran, e shqiptan, e thët, pas në lezuset të YouTube-es, Koranën ka për para, kjo është shkelqyshëm, kështu mësohet me lezu, edhe kjo konsiderot hatë me emrin Allahut Azze u Gjell. Dhe kjo është një rëdhërat e madhe për nanën tane që Zotë ja ka lecuar me mësu lezimin e Koranit, në moshë të shtyër, para se të vdes, e që është një, dhe vërtit dhërat e veçantë, dhe është një dere madhe, shumë e gjerë, për të futur, për të fituar nga cilësinë e Zotit dhe për të futur në gjenet. Çështja e agjerimit, e përshkrimte çështja e namazeve, ti nuk le kohë për pas pasi qindis, edhe më njëherë pas sabahut, që nana nuk falë namaz. Si në basa saj që kuptuam ne, nana jote falë namaz e dhjetra recate. Pra, për dire sa i kemi 17 recate farz, 12 recate na file, së në të më e këd, e që i bje 29, 3 vetër, 32, nana jote e trefishën këtë numër, ose dëfishën. Lodhët. Aje që është të po krejtë në regullë. Krejtë është në regullë. Për lodhët. Për lodhët. Namazët mas farzëve, thënë nuk manë... Farzët kaza pas i qindis, tha nuk falë, se s'bën më falë, nuk bën më falë namaz në file, bëjnë mend, nuk bën më falë namaz vëllënëtarë, ndërsa namazët kaza bën më falë mas i qindis, kështu që mundet më falë mas i qindis. Ndërsa mas sabahot ndryshon, sepse mas sabahot vje lindja djelit, e mundet me qëllu të lindjil, andaj letë pretë, se ka kohë t'ju shtë edhe vetë, nora nanën dhjetë e kështu më ratë. Për me letu vetë vetës. Pas e me letu vetë vetës nana, të tre qate namazët dëhas është maksimumi, për bënë dhe dyre qate. Unë për vetën ti me zakon ishte falit dyre qate. Dhe i bëjnë jetë, i falim i dy njetë. Marë vdes, edhe dyre qate të vdestit, për edhe dyre qate të njëti kohë, të namasit të dhuhas. Këtë falë Allahot Azze u Gjell, më ndohëm ta praktikaj, për paskur jam dëtyr, bun, rogët e tjerë. Pëse minimum e 2, maksimum e 8, për dire sa të falë namazet tjera, mjaftëm e 2, mjaretuve të vetës, për dhe namazet natës, shumë për falë, për lodhësh, për nëse ke vullnet, atërë dhe dërë me vazhdu, fali ullur pra. Namazët, na file, fali ullur. Mosh është kështë 10 vjetë, nuk është pak, është mosh. Pas taj një periudhe gjatë, ka kalun sistemi komunist,
edhe ata që kanë kaluar, kanë përjetuar sistemin komunist, jetën komuniste, është jetë rëndë ka qenë ajo. Së do që tjetë në regullë është për namaz, për anë gjerim, ditën e shtunë e të hjekë. Sepse e hane, e ajtë edhe shtunë, jo të shtunë, e të hjekë shtunë. E të hjekë shtunë, nga se të shtunën me vequ, me agjerim për na file, ka hadith që është endaluar. Ndërsa, po të ishte e shtunja, që lënë dita 10 ashurave, e shtunja që lënë dita Arafatit, kjo është në rregull. E shtunja që lënë dita mesme të bardha, kur agjerojmë dita mesme të bardha të muajit, kjo është në rregull. Ndërsa thjesht për agjeroj, ditën e shtunë, për qef, ma fru të zoti, ja. As zhmanë vetë një, as shtunën vetë një. Ja. Të shtunën vetë një, sepse është fest të të tërkujnë asë është e jo një. është ditë e javës e që fëtë dësë është e jo një. Gjumanë jo, sepse mësë të shëjtërojët ajo ditë. Mësë të shëjtërojët ajo ditë. Gjuma e ditë e madhe, për jo me agjerim. Me i badet tjetër. E që është salavat e pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, lezimi surës kef, lezimi Kur'anit, dhikr, përgjithim Allahot, istikfar, namazin namazin e gjumas, e kështu më radhë. Pra, të shtunën e hek, tjera dit e vazhdojnë është në regullë. Dhe salat i vitri, profesor, a ka nevoj më kompenzu? Salat e vetri tek hanefit ka nevoj më bo kaza, tek të tjertë nuk ka nevoj. Andaj, edhe salat e vetri në ta letën e ta hjek, salat e vetri, primi letu vetë betës. E falë vetri vetëm të asajnate, kaqë. Mundohem e letu pak, Allahu të ruaj ty e mëtër, e nanën tane, familën tane, elhamdulillah, që kanë zanë këtë për ju, dhe dishtë me ta pytë, me ta bëni pytë, me ta parashtru për përgjigje vetë, që tha nana është mbuluar, dhe me thonë, i ka kryu, ka qenë haqë, i ka kryu farës e Zotit, dhe kjo është të gashme kohër, do që vjen me laqë e vdekjes, natën, ditën, mirë se vjen. E kse plake me emre në Allah, dhe dika këmë ardhë mirë, insha Allahu ta'ala, me vdekja kse në këmë ardhë mirë me emre Zotit, sepse ata që i fërcen Allahu gjatë jetës e tyre, i fërcen edhe në qasët më të ndishme jetës e tyre, e që në qasët e fundit i jetës. Njëri që shetën edhe vdes, nëse jetën me adhërim e ibadet, me la ilaha illallah, me namazë, me Koranë, me qatë formë edhe vdes. Allah është më shërë shumë të barëk e vë talë. Në falë nëse zëzatëm po. Allah në dhe është për fundim të mirë edhe neve, lusim motrën që talë numërin e telefonit në regji, edhe emrin bë emrin që të mund të kontaktojmë për me realizu një emision, inshallah. Ta shë inkuadrojmë telefonuesin tjetër që është të pritë. Selam aleikum. Aleikum e selam. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju përshëndes juve zonjën ndërume, edhe hoqën ndërume, i cilin aknaqe edhe me vitet tona krejtë edhe me mësimet e tina, inshallah, edhe djemë të nipat e krejtë morën mësimet e tina na krejtë qytëtaria. Amin. Pytja jam është kështot. Kohët të fundit bëse edhe hoqa, më siguri që është njëftum, që ka ndalë shumë mendime psikologike që me dëmek nëse na mendojna pozitivisht, ose meditojna pozitivisht, që shtuk me kona dhe ardhëmja jonë. Se mendimet negative, ose aja që ka na e mendojna, ose mendimet negative na kryojnë dhe të ardhëmën tonë. Qështu është për afërsisht ato trajnime që e gëmë bodi qëtash, ta trajnirat psikologjik në thonjë. Ashtë rëzik që kja qatë për fejse dyqysh përmdo këtë sikur pak logikisht me menu në fakt zotin atë që ndë sprova dhe sene që në ndodhin tash a janë mendimet tona apo janë sprovat e zotit. Ashtë rëzik që kemë menu që nëse menojnë pozitivisht atëherë këmë pos një jetë pozitivë ose këmë pos sene që këmë ndru. Am qatë që kjo për fejse ose ashtë rëzik për mu. Pytja e dytë është kështot. Unë e besojnë në Kur'an, elhamdulillah për Zotit, falë në tashë dhe i mbulu që dy vite,
po mundohna me kon rrugën e Zotit. Mirë po, edhe besoj, sigurisht që besoj edhe pejgamberin dhe hadithet e ti. Mirë po, a e kam është e drejta jamja ose a e kam gjunah nëse unë i logjikoj për shembull do hadithet që ka i thujnë hoxhëllar që ka thonë pejgamberi. Për shembull hadithi fundi që ku mungu ka qenë se pejgamberi ka poni një shok të vetën, që ka pas një unaz ari, edhe ja ka marrë prej gishtit dhe ja ka gjunë në tokë. Unë e di qëta s'moj me kuptu, ose s'moj me besu se diqysh e paramendoj për nga mirin shumë të butë, shumë të ashton, edhe vetë Allahu Gjeleshanu më thëtë në Kur'an, vetë kemi dhënë ti shumë butësi, edhe si kur tishe ti prej arrogant vetë gjithë ishë ndargu prej teje. A bjen që kjo pak në kundërshtim me hadithin, se diqysh veç me Jakob diku i unazën prej gishtit dhe me gjunë tokë, pa i thonë hej është gjuna ose me mësu, dhe që është kontradikt për mu. Edhe sigurisht që në besoj nëse ka thonë për nga mirë, absolut e besoj edhe s'ka ato ma në ko kur farë dyshimi. Pa ka mundësi që do hadithën ndoshta pak sa devijojnë, ose a kom drejt ose a kom gjuna në pak me logiku, a është e vërtit, a së është e vërtit, ose vishë do të me morë shablan që ashtë do. Se që si që dhe një dhe ju ka ndalë tash edhe shumë teolog të sundi ku po i dalin edhe, po dalin si bluff, diqysh, adin i kena besu, i kena angu, si bim, po del që, po. Allah i dashtë, veç me ndoj që bim. Allah i dashtë, edhe hoxhin e kam, hoxhin e respektoj shumë, edhe inshallah, na mundësën zuti me konë gjenet bashk, edhe kam shumë respekt, dhe Allah i shumë. Allah i të rrë. Ju përshënditëm shumë. Allah i ndërë. Natër e mirë. Natër e mirë. Allah i dashtë. Allah i ndërë. Kështu këtë që ka psikologi votra. Bën më të me lënë kontaktin edhe me ftu një herë musafire me full për mendimin pozitiv edhe mendimin negativ, në talja numre e telefonit edhe motra, e kontaktojnë për ndryshë sigur të ishtë prej Mitrovicës, se tha kështët, e kështët të një vështë Mitrovica, kryesisht. Allah i trujtë i motër, falem dirë për respekt. Këtëja, a shkojmë një herë të hadithi, ose s'ka dërtë edhe të qështje për mendimit pozitiv. Këtë në dy tema shumë të rëndësishme që i potencove ti. Në fakt, besan që të thonë kje për këtë mendimit pozitiv, unë të meditu në kry, e që unë shumë e rëshfrëzaj kohën, apo të se të themë, për dirë sa pyjtë se para që ato pa bashkëbisedu si, para që të halët dirë të veta, apo propozën diçka në kohë, diçka, ku ta diju, mu më lindin shumë ide gjatë saj kohë. Se kurse pak me herët aja nana që na përkujtoj për ju dhe në komuniste, kohën e sahabëve, shumë sene me sielin kërë, subhanallah, e jetën njeri ju të është shumë interesante. Shumë është interesante jetën njeri ju. Po që se njëriu nuk din të jetoj, të nëtoj, ma më ndoshta më thonë, ja ndoshta mund për të përdorëm këtë termë, po që se nuk din të nëtoj, apo të gjindet për balë valve dhe për balë stuhive, të cilat herëherë din me qenë ashtë të fëqishme, sa që mund të arëzoj njeri ju në shumë lehtë dhe mund kam nuk qëhet. Por nëse dinotin mirë, apo din ka gjenshmeri për balës të hive të fortë, a i mund të lukundet pak, së kërse një pëmë cila lukundet, kër është era shumë e fortë, por asgja, dësa gjithë mund të shkullën të binë, dësa frytën e se ka, së të ndale tëra, për ma vjen venin e vetë. Sepse rojti ka shumë thellë, shumë të forta. Robi, që është i lidhën me Allahon, do të ketë rojtë dhe më të forta. Se sa lisat e maleve dhe të fushave. Aje që a kështu me ndu, për këtë qështje gjithashtu, për dhe sa kje bënd të këtë pytje, atë shumë ka nevoj njerëzit për qëtë pikë që që është mendimin pozitiv, që ka dhe me thonë kjo? Ana qëtë për i feje, ashtë për i feje, së është për i feje, ku e ka vendin fekja,
e përkra dini këtë, e këndërështan. Sa që e vlenë seminar me bo, pa një nuk për din ka më shky për parës, për që është e seminar me bo. Dhe pasha Zotin, kujtej që kështë e bënë seminar të mirën. Në seminar të mirë e kësha ba qëtë qështje. Në minimum një ditur. Pika shkurtra motër. Shumë shkurtra. Këta të cilë flasin për mendimin pëzit nga ana psikologjike. Këta nuk janë veshin, nuk janë veshin për konfetar. E që nën kuptan, këta nuk e lidhen senet me vullnetin e Zotit. Me dëshirën e Zotit. Ta nuk i ndëllidhin gjërat me kaderën, besimin në kader. Nuk i ndëllidhin gjërat me iman, ne besojmë kader, vullnet Zotit. Nuk i ndëllidhin. Andaj edhe bin kufër, heq për evrejt fare. E që fatke që është nga një herë, mund t'jene dhe muslimanat atë cilet, mund të bin kufër. Fatin Zotit më së dhash, nëse nuk i njofin parimet fetare. Ndërsa ne të cilët e njofim Zotin ton, jetojmë me fjallën e Zotit ton, gjërat i peshojmë si mbas peshojës së cilësive të Zotit ton. Cilësive të Zotit ton, të dijes, të fuqis, të vullnetit, të urtësis dhe cilësit e tjera. Të madhe të Allah. Mendimi, motra tha, aje që me dy fjallë arrinë në kongluzë, në fund, të atyre trenimeve, është se nëse ne mendoj mirë, është të kanon menar dhe gjërat pozitiv mirë. Asë njëherë nuk është kështështë. Për jetë nuk është kështë. Asë njëherë. Asë njëherë. Së është kështë. Madje, je vështë të menduarit pozitiv, po dhe të punuarit. Prapë se prapë, nuk është kështë. Tashë, mendove pozitiv, e binde vetën me mendu mirë, plus asoj i morë se bepet për mirë, ja shtovë dhe në element shtesë, pra, pe anës tane e bone tanën ti. Prapë se prapë nuk është kështë. Me të ardhë gjërat pozitiv në të ardhën që ishë kemë nduara për planifikuar të. Asë një. Nga se ardhëmja thjeshtë, nuk është ndorën tante. E ardhëmja është më sheftë. E ardhëmja është diçka që ka vetëm Zotit din. E ardhëmja, sigurisht e kaluara, sigurisht e tashmja, është brenda kaderrit të caktimit të Zotit. Sa prej nesh, jena përpjekur, jemi munduar, kemi mendu, kemi meditu, pasta edhe jemi përpjek, kemi vepru, për shambull, për me shku me studiu dhe në Evropë, mës me studiu në Kosovë, apo mës me jetu në Kosovë. Aja kemi arritë të gjithët? Jo. Zdesht e Zotë. Kje pjesë e ka dirë e Zotët paska qenë qështu. Pra ta pejgamberi Zotët sallallahu alaihi wasallam njëherë tha, eradna emran, wa arada Allahu emran, wa ma arada Allahu kane khajrë. Ne dëshëm diqka, Zotët paska dojë diqka tjetër. Dhe që ka deshte Zoti, qëfar paska dashur Zoti, është me mirë. Subhanallah. Është e vërtet, se jemi të urdhruar, fetarisht, që të na prinë mendimi pozitiv, të mendojnë a mirë. Këtë mendojnë a mirë, i bjetë mendojnë a mirë në Allahohon. Për ata këta psikologët, sociologët, qalojnë dhe
edhe shumicën rasteve ja huqin. Ja huqin. Jemi të prind me ndoj mirë, qka? Në Zotin ton. Në Zotin ton. Pastaj, të i pas parasysh cilësit e Zotit ton. Shambull, Jakubi a.s. I ndodhe që ka i ndodhe gjatë jetës tina, ose provohë rëndë me vlatë. Dë djemë të ti më të dashur, i humben. Të madhen, të parin që është Jusufi, pa asë një dyshim. E kuptoj qartë se ka qenë qëllim. Ka qenë një loj skenari pregaditur nga vllazëria vet për të hekur qafesh. Dhe ja sele një këmishën e ti ja hoqen, ja lynë me gjak të një dele që e prejten, se dele patën sa të dushët a gjenë që bana, dhe thanë babes që këmisha ka met me gjak që ka hangër ujko, atë hangër ujko. Jesu e baba e vetë të këqyri këmishën, a e mërë vlatë mi. I meqëm ka kona jojkë, që ka desh këmishën i herët, ta ne ka hangër, se ka qëky kërkon këmishën. E që i bje jo, mu për më bëni budala, të i bje më fjallur tona, mu më këni gjithë, Jakubi për i gamërë të zotit, mu më këni gjithë, jo, bejtë mi. Por, ju pas një bërë kurth, andaj mu nuk më bejtë tjetër pas, sa për sabrën gjemil, në bëj sabër. Wallahu al-musta'an, Allahu është ai që atina i pështetën për ti në ndim kërkaj. Tamam? Në rast kështë i sigurt, rast i dytë, pak ja për zetën, edhe nuk patën fajtë rast, në rast e dytë kërë ja mërë në alën Bunjaminin. Nuk patën fajtë vlasnia, por këti fillimisht njerë kishte humë besimit e djemë. Andaj edhe herë në dytë nuk i besej fort. Me gjithate, pra shumë së pravu, me gjithate, ju tha bejve të ti, o bejtë mi, shkani sërësht në Egjipt, kërkani Jusufin dhe vllahën e tina, se ka hala ndjenë të, kishte një ndjenë, se gjallin të dytë. Dhe si një ditë dhe të bashkohet me ta, ani pse ishte plakur, ishte thirë, ishte vërbuar, kështë në zbardhur sytë nga vaj për bejtë tina. Dhe tha, wala te i esu mir rohila, innehu la je i esu mir rohila, illa lë qavmë lë kafiru. O bejtë mi, kërkojnë i vlaznin e juaj, dhe mësë dëshprane, mësë bëni pesimist. Në Allahun, sepse besimis në Allahun bëhen vetëm pa besimtarët, besimtarët jo. Pra, besimtari kur prijet nuk i ka të në dyrë të mbyllër, a jetë dinë se ka Zotin e ma. Po kjo është dera më e fort, më e gjerë e mendimin pozitiv. Kur ti e bindur se ki Zotin e madhë, gjithë fëqishëm, absolut, të urtë, të gjithë dyshëm, të pletë fëqishëm, i cilit ka përëmtuar se kësa të mbyllet një derë, ta qenë një derë tjetër, dhe se kur robit të në dyrt nuk jam bëhë. Pra, krejt dyrt në mbyllet, në thë zotë është të madhë, zotë është të madhë. Mëndim pozitiv. Njerëzit të cilit mëndim pozitiv e lidhën e besimin në Allahun, ka ndodhur raste, x raste, që mund të shënosh libra, me i pyta ta që jenë gjaltash, për babën e vete, për djushin e vete, për hëgjën e vete, për plakën atje, këta dijun e djallin e të tjirë, kur njerëzit janë dënuar me pushkatim. Njerëzit janë quen, e ma djedhemi pushkatu, ata veç kanë kish, kanë thonë, në pas sa zoti, unë e shkova, që s'ka thonë zote, ty i bëndë të më ka përshkatu kush. Edhe ka ndodhur, që s'ka thonë.
Ka mendim pozitiv më të madh se sa kë? Andaj do të më rujtë këto me pas kujdes, do të më rujtë me pas kujdes, pra, mendim pozitiv është pjesë e fesë, por me kufi. Është pjesë e dinit, por ashtu që përshuën e islamit. Thash kjo është me gjatë, edhe ashtu e gjata. Që është ja tjetër, tem edhe është rëndësishme, që tha për punën e haditheve, a kemi të drejtë të tafusim logjikën tonë, apo të analizojmë hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, apo vetëm të marrëm ashtu. Shëqa, fillim ishtë një hadithet i besojmë, ato që janë sakta, sahihat, vërteta, ne i besojmë hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj, nëse arrim të kuptojmë urtësitë e tyre, elhamdulillah. E që shumicën haditheve, arrim të kuptojmë urtësitë e tyre. Shumicën haditheve, arrim të kuptojmë. Ka disa që është vështirë me kuptuar, por shumicën haditheve, arrim të kuptojmë urtësitë e tyre. Fjale vjen kë hadithet se kë motra. Thot, pejgamberi i ahodhi në tokë një nazë të një sahabiju. Dhe kjo nuk përputhet me karakterin pejgamberit sallallahu aleyhi sallam, të cekën Koran, kja thashqep e arabisht i bjajeti, o le u kunde, fadhen këli dhe lë kalbi, lën fadhumin haulik, po të ishe i ashper, i vrasht, do të ikshin ata, do të largoheshin për i teje. E ju më të afru, për më të largu. E që është Allah atje për cilësën që është i but, i mëshirëshëm, ndërsa këtu, për të regohet i vrashtë. Pejgamberi, sallallahu alajhi wasallam, nuk ja ka hedhur unazën tokë sahabijit. Hadithi nuk është kështu. Hadithi është, pejgamberi, sallallahu alajhi wasallam, kërë ja ka pa, dikuj unazën e arit, i ka thonë, a gaz për gazave të gjehnemit? A gaz për gazave të gjehnemit? Po që të e thëmë dhe? Këta shëtë dhe kujë zingjirin qafë. O nazën dorë. Nëse shëtë që pak fetarë, se nëse nuk ka fetarë s'ka që e thu. Thëmë poshë në zëtë. A jetë të ditë që që të ndorë, ngishtë apo këtu, apo në fetë e keni gaz për gazave të gjehnemit? Pra zinjir të gjehnamit, o nas të gjehnamit, zinjir të gjehnamit. Më në dëran? E jo, e pse pëpon? Pejgamberi që të regaj, alehi salatu o salam, be që të regaj, së kërse njësa e tani këmë murë hedhi, këmë murë nëzirë dhe e hodhi poshtë. Kër e hodhi poshtë, në tokë, asë që këthi me marë, njësa habi tjetër, pasë shkej pejgamberi tha, o filan, këtë thamër me rënazën, pejgamberin nuk të thamër se merë, nuk të thamër me se merë, me se përdarë, a i veshtë të thamër kuptu që është haram, për mashkoj, a i tha, wallahi, nuk e marë kur për jetë. Ose, a rase tjetër, kër pejgamberi zotët, sallallahu alaihi wasallam i tha, asaj gruaje, ka pas dhe pejtë dhe diçka në dorë, se na që në gjithëm këtë në herëmët i për shëngjergje, për la, ilah, ilallah, shqyrsë në shqyrsë në kanë zonë vdekha që atëherë sa hi me dhëtë për neve, kuku për neve. E pejgamberi tha, qka është kjo? Tha po, me rujt për i syshit, me rujt për i syshit. O, heqë, se me bo, me të zonë vdekhe me te, len të fliha, e beda, kur s'ki me shpëtu. Kur s'ki me shpëtu, sepse shirkë. Të dhunë s'ka, të imponim nuk ka, të ka sëqarim, të ka këshil, të ka mësim, të ka mësim. E pejgamberi këtë bërë, alehi salatu selam, këtë bërë. Pra, po më tërë, në gjithësësi, kemi të drejtë, pa tjetër, dhe kanë me problemë maja tonë, për ata, kret hadith e pejgamberit sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dalsel te ka thon e qi kan transmetuar ulemat te fillu pe Imam Buhariu te ran i ke komentet e tyne.
të cilat komente, sikur se ajetet koranore atje, ku tefsiret e ulemave i komentojnë ajetet, po edhe librat e haditheve i komentojnë hadithet që ka dashë në thonë pejgamberi s.a.s. për këtë hadith, rrëthi hadithi që ka dashë në thonë me këtë fjale, me këtë hadithe, kështu më radhë. Dhe nga tani në kuptimi haditheve që nxjerrin ulemat, vinë edhe ahkamt apo dispozitat fetare. A është mënyrë urdhërore, a është mënyrë preferuar, a mund të jetë hadithi e anulluar, i thonë një kohë, pastaj një kohë tjetër është anulluar e hadith, si për shembull hadithi e ndalimit të vizitave të orreza për gratë. Pejgamberi ka ndaluar gratë me vizitu orrezat. Pse? Sepse gratë në gjahiljet e kanë pas zanat, e që më të ndishme me vajtu. E vajtim është shumë i qërtuar në islam, ta në kërë qëkojnë të vorët, e rinjallën djenja të mërzis dhe vajton të vorë. Andaj, dirë sa të pjekin në islam, janë të ndaluara, të malkuara me shkuve, me vizdo vërrezat. Më vonë, alej salatu vë selam, thakon të në hejtukum, anë zjarët të lëkubori, ela, fezuruha, fejnëha, të dhe kërëkum u lakherë. Onu pa të ndaluar juve më herët, nga vizitat e vërrezave, por tash i vizitani ato. Sepse ato a përkujtojnë e heretin, o anulluaja dispozit. Apo, hadithi tjetër atje, tha, mos të mbanë askosh mishin e kurbanit për mi tri dit, tash kjo është për cilë tek ne, për ata tek ne, për shambull, kur do të dikush më talë me dikant, tha të hamish kurbanja, të adin që të me shkep krejt, nuk bënë majtë mi tri dit. Kusht tha që zbënë majtë mi tri dit? Kusht tha? Pse për shaka me fej? Pse për talën shme njëri? Kusht tha që zbënë majtë mi tri dit? E ka qenë një periudhë, ma ndjenë transmitim ka qenë vetëm një vetë. E pastaj, pejgamberi ka thonë sallallahu aleyhi wa sallam, u pa të ndaluar me majtë, me konzervo mishën e kurbanit për mitë rritë. Tani, hanë një pjesë, konzervanë një pjesë, tash konzervanë, sa të dëne, pra konzervanë, shpërndanë një pjesë. E pse një herë ndalej, një herë ulejaj, sepse ka qenë për karallëk, e ka pas nevoj me shkep, me dha njëz me angar me pi, dhe kështu me ram. Pra, logjika, gjithsesi, përdoret hadithin, o diskutohet e punë, dhe kjo është madhështia e fesë tonë. Kjo është madhështia e fesë tonë. Pas se zatëm shumë në bënë Allah. Shkoj me marketing edhe kthehemi prapë në studio. Përse të kërkoni kur mund të gjeni, ju presin mbi 250 makina të reja dhe të përdorura prej markave më të njohura. Albini Auto në Rymlang, Zyrih, është partneri juaj i parë për makinën që ju dëshironi. Na vizitoni dhe befasoni me ofertat tona ose klikoni në webfaqen tonë www.autovizalbini.ch. Albini Auto, ne kemi çelësin e makinës së ëndrave tuaja. Selam aleikum, të dashur shikues, u kthyem prapë në studion e emisionit Tani Ohim të Vërtetën, ku jemi bashkë me profesor doktor Shevqet Krasniqi. E kemi telefonuesin që po pret në linjë për të bërë pyetje. Selam aleikum. Selam aleikum. Mirë se erdhët, urdhani. Mirë se ju gjeta. Të presim pyetjen. Selam aleikum. Aleikum selam. E kam një pyetje për Agan Hoxh. Po, hajde, bismillah. Jem në 4 fëmijëve. Po? One punoj, po burri qatë punon, shkën lune për fëmure. One kështu prapë që 24 vite jem e martume, po për 4 fëmijëve si jem do, e kom që jetën zje që shtë. Ta shtu prapë, onë se duhe, po për 4 fëmijëve apet, jem konak me to, e du mi thonë a gësë huqë, a jem gjinatoron, a është burë. Unë e punoj të turë. A ja parët i burët? Jo, në që ta du me dvej që si do burët pare, a jem gjinatorë. A ti sigurisht edhe fëmijën pimbojshën e qatë pare? Po, qatë punoj unë e fëmijën veti moj, që 24 vite jem e martu me në. Allah të shpërbleft, e ta letë soft. Selam aleikum. Allah e trujtë e motër. Më ngutë edhe pare me në. Të ka sprovë zotë me atë borë, e sa motëra, e sa bia jonë, e motëra tona sprovohen me burat të këqi, arrogantë.
pandërgjatshëm. Burrat të cilët s'kan vlerë. E kanë humbë udhën. Kanë humbë udhën. I kanë rapeshmane që janë martu. I kanë rapeshmane pëse kanë linë fëmi. Ma dhe ndoshtë të i bimë pëshmane pëse jetojnë. Qëka e thëtë Zotit një njeri? E cili e kalen jetën e për lokalet natës. Në për bigjas. Pia alkoholike. Ke bigjas e fjala komor. Në për hotele, motele, faqet zeza. Qëka e thëtë Zotit? E që është te për më rëndësi, por edhe qëka e thëtë fëmive të vetë? Në stëm dekës. Nëse ka arkoha me vdekë dhe e sheqe pa vdesë. Sepse mund të vijë vdekja befasë. Qa me thani vladet vetë? Baba pa vdesë. Mësë mërzitëni? A që ta mërzitë për ty, a ty bënd tjetë mërzitë, për kanë më gëzu që për desë. Sepse ata të kanë babë, për të një të nkojnë kanë pa babë. Nga se ti nuk ditë ta një jetën tane, nuk ditë me afro vlatë, e më knaqë me vlatë, e më të knaqë edhe ty e vlatë. E mundje i fort me vlatë. Prindi një herë, shkallan i madhe zëtë, është shtyl e vlatit. Fëmiju me prindë, shkan luftë, shkan malë, shkan hipnanie, hipna aeroplanë, ku të dushë? Apo thotë baba, apo bënë baba po edhaj. Ashtë fort e ndjenë vetë vetën e vetë, kërë ka babën e vetë. Bëhë të këtë zemë shumë para 10 shokëve tjerë, me aqitë për para, këja mësynë mi rejë, pëse thotë me pasë zorin, e kam babën. Gjithë mund, gjithë se në lidhë. Baba, kërë plaket, të pësohet, kumë shtetit më shumë të masë Allahot, në vlahë. Në vlatë. Andaj e vlatë është dhëratë e papërshkruarë. Nuk ka pare që pagunë. E Zotit për robin. E ajë njeri cilë nuk dinë më knaqë me vlatë. Hajde që me grusë pas ka gjithë gjutë për bashkët. Mundet, mundet, dhe që është nëjë. Je kje pak e shtiri, je mundet. Për e vlatë e tu? Fëmija e tu? Andaj, që me thonë e motër? Njërës të tilë janë të randë, së probë randë për gratë, për fëmijtë, për prëndën se kanë gjallë, për këtë familjen. Ata në të dëmë shumë për shtetë e për shëqëri. Për ata shtetë, do të më mbyllë rrugët të këqijave, se për shamull të këne që kanë mbyllur kazinët. Pa dëmër sa punë ma dhe bo që janë mbyllë kazinët. Pa dëmër sa parja është pështu që janë pe që mbyllë kazinat. A dimërë sa grusë ishë kanë burë të shpia ta shmërami, pe që mbyllë kazinat. Pas ka mërë pare që pagunë këta. Po një pjesë e ty në shkojnë Serbi Hadreqë, që të lujnë, pëthojnë, nuk e di, shkojnë lujnë bëgjohë, Serbi janë një dreqë madhë. E do tjërë shkojnë Shqipnia, që janë një dreqë edhe maj madhë atje. E do shkojnë Maqedonia, që janë një dreqë tjetër, i ngre, po ta nuk shkojnë. Një pjesë e madhe shkënë të gratë e veta. Pra ta robi, shteti i meqëm, shteti i mirë, do të më mbyllë rrugët këqijave. Më mbyllë rrugët. Së dhe që tjetë, ti papunë ishe vetë, thmini ke, pagën ta një e pjavë thmive, është penzo për vete për thmi, borët asin se të pësjemë.
asnjë cent më sjap. Fundja I motër, inshallah nuk e dhun fizike, se ke dhun psikike është burri vetë kona për bigjezën, apo dhun psikike është, por inshallah s'ke dhun fizike. E fëmija të kanë rritë, e rritë në halema shumë dalë nga dalë, dhe I ke I kratë të djathë, atë inshallah zotë e dhe zënë, e drejtën, mëse dhe zotë, s'ke që ka I bënë, kur që. Jetë të qashtu me të, të shtiru në Allah inshallah, vla dhe bënë të hajrit, kaqë, Allah I të që përbliftë. Pra, nuk e ke gjëna, parët e tua, me shpenzu për vete për thmi dhe mësë me adhonë burët. Kemi një telefonues, profesor që po plet në linjë, ndërko koha është edhe një minutë, e përcaktume për emisionin, e inkuadrojmë shpejt. Salam aleikum. Aleikum. Përshëndetje, urnani. E kom një pytje shumë shpejt më zhe dhe në fund emisionit. Jetoj në Zvicër, elhamdulillah, falin namaz, punte me Allah, një kom shumë mirë, po që dyherëm ka ndodhë që po më vjen një mendim që po që mendëna. Edhe të në kohën, po më rrenë mendja aty. Herën e parë këmë shku këmë bërë rukje, po apet që a I me tim ka orë, ta është e këmë do një takem me një psikologe. Dhe ishte me pëjtë hoxën, a është ty të pi shejtanit, apo onë e vetë pja bëj vetës që këmë vjenë këmë mendem. Allah ju rujtë, ju ndërëftë, ju gradovë me lartë, me kratët, mas lartë a gjenit. Amin, inshallah bashk me juve. Amin edhe juve. Profesor, e kemi kaluve shkurën. Ashtë edhe prej shejtanit, ty të shejtanit gjithë sëse, e që reflektan pas të e me mëndimet kësia të uatë. Robi është I prim, I ordhruar, që të mendoj mirë për vetë vetën e vetë, të largë e mëndimet kësia. Dhe ta shtu dorëm të mëndimë pozitiv, prapë. Ne vërtet nuk e tim që pozitiv me neve në të ardhme. Nuk e tim. Pasa njeri ju ka qenë në këllëm të dëveqëmerisë, në sytë tonë, në këllëm dijes, dhe ka pleshnia në fund jam rëzot I mendë. Allah e madhurma vesh pejgamberve nuk ja ka marrë mendë. Asnjë. Pejgamberi do t'jete I këthjel dhe I vdes. Të tjerve që ka garantu zotë, askuj. Për ata Allah më thënë të Koran dhe ka për I tyne, ka për njëzve, I cilje e shtyjem në mosh, dhe rësa, li kejla ja'leme min bade ilmin, shëjëa. I cilje, dhe rësa, nuk dhe në kërgjë, pas e ka ditë shumë. Ska për eshtime. Pra në këtim që për zotëm e neve, se punë e shëndetit, se punë e gjellit, nuk e dim. Për mishti vete se kile tashku, për të ranohna, për vdes, për më kallër, për më digjit pasunia, për më I gruja, për më I këburri, ja ty, svelio dhe kryteci. Ja mërë që a bëzotë me këdimni. Ne bëjmë dhekre në sabah, ne bëjmë dhekre në akshom, shtetëm zotit, marëm se bepet, e ardhëmja I takan Allahot. Tani, të psikologi shka, në regula, shku të psikologi gjithësëse, po shumë është me rëndësi, Psikologi është shumë I mirë. O shumë I rëndësi, shumë është ku. E Allahu të letovë të mjekove të betën të ndë. Po. Profesor Allah të shpërblef që dhe sonë të ishe bashkë me shikuesit e emisionit të njohëm të vërtetën. Një falenderojmë të gjitha ta që ndanë kohën me qenë bashkë me neve. Dërjavën tjetër minë betë që I selamu alaikum vë rahmetullahi vë berekatuhu.